Tula! É Tula! É Tula, Baixa Azul! Lá tá outro! Lá tá o Rogoia! Como dão? É Tula! Vai se arrabiar com a minha mãe, Tim! Tira, Tim! O que é? Vai descer! Tá o olho hoje, o que é? Mas o que é? Tá o olho hoje, Tim! Tá com vocês o que é com o bar? É, Tim! Escó, não deu tocar, né? Até eles me disseram, tu? É tá o olho! Tá o olho, tio! Tio, tá o olho, tio! Lá! Quer que eu tô com o olho? A mamãe, o ne pia com o ticrut? E ti shko meri do krone dhe të zjarmin se ja ki maza në qëtë. Mi të hung dreqik. O njerës të mirë, mos më preni se unë jam pata e artë, unë bëjmë rekullina. Fole, kur, kus për fletë, kjo? Nalu, pasha zotën Morelec, në kitë Kosovën tonë të lirë, demokratike, nën protektoratin e këtune të hujve, shka zbova ki, naj ditë leco, kanë mja njës edhe pullat me na folen. O, ti për fletë, a? Fule, pasha zotin, edhe në komni, me dy vesht e komni, Allah, ku se vëllohem në shëtonë e razin, vëllohem një vëllohem. O njerës të mirë, që? Nëse me prejni e me hani, do të helmoheni dhe do të vdisni. Po nëse me lëshoni, unë do t'ju dhurojnë nga një vej, dhe ju do të bëheni njerës të lumëtur. Vëllohem, po fletë që? Vëllohem, që ota voli? Kjetë, a ta provuim e njëhere? A ma marat të mu, ta këpër skrytën e po mëse po pëdollë, o va! O njerës të mirë, nëse më lironi të ikë, unë do t'u adhuroj nga një vej. Ju do t'a thyë një venë dhe do t'a thoni nga një dëshirë të madhe. Dëshira me njëherë do t'ju plëcohet. A me në votë pësurt, për da t'i më mashtë ua, i e valohë s'ko shumë ta. Shko shumë ta tim, që, halë, tim. Let, a ta përvojmë për njëherë? Pane dhe ta përvojmë. Vesh, kësherë që po të më ty shot, pa shot mohlin zët. Me bo më mrajt. Ti ma mirë me hup pej lumit, katunit, tën edhe pej rekës. A i pash mirë? Let, moj se po të më të bovun. Po shazotin, po? Po pashazotin? Po pashazotin? Mere cim? Ta përnë aty një vë, muë, cim, muë, hajt. Shushu, letë, ho, ho. Opa, pasha zotin me pone një vë, letë muë. Po, valohet po, qeko, që po ta shutër, që shutër, që, hajt, shutër, hajt. Gak, bro, gak, hajt, ditën e mirë. Cim, që? Une pëthë e vëtë, e shalëm për të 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 shirë. Qa, amin, po. E shalë e kam një Mercedes me pleqika. O, po, rëzote që pisha, ku ku në në jam, a? Yes, lëmë në përmejët, qika ku në qikë, ma më dojtë. Lëmë unë për vete, qika që pëndojnë. Lëmë unë për vete, qika që pëndojnë. Lëmë unë për vete, qika që pëndojnë. Drogë që ngoj masti e ollecu! O s'ko ka shkru bre si vjetë më martu, he mba zama keqë. I e valo, pa ndë është, unë e mua, anë ishka. Unë e vlo shkoj e të ashti të shvija, e rost në buk, e qykot në mirë, e pi me flejt, edhe në rëku ma pola. Jo, lora! Që po dani të rejë? Së rejë të rejë? Allah e fëkohë! Vëmë që mërë? E, ti paske ljumë, vëndërë! What's up, man?
What's up, man? Move! Let's move! Well, Hover! Move, man! Move, Gover! Honey, come on, honey! Me, Jack, I don't know, honey! That's it, Gover! Ka fitove ti? Fitove trasht e sulis, leco. Që trasht e sulis? Po ku ki von? A lese ke thyja? Po mra vojen të këtu i djek tyja, leco. E u thyj, tani u në shajta, lec. E u bom mët puna. Ska shajta cim? Ka shajta? Vete në shajta, lec. Tash hej në unë në dyjeja maladrup që ngoj mas tije. Tana dhe. E tani, qka u bo? Qka u boa? Më zvet. Kur shkove të shpija, shka me po. Para dere s'pis, krejt dy jaja ishin kon mledhen e pritshin në ren. Po e kena lyp që dhe të vjetë protektoriat në tërkomtora, cima? Kena lyp, valalet. Po peshe që ta ka pru zoti protektoriatin në tërkomtor para dere s'pis, bre, cima?